Unë jam Vitore Zefi dhe jam pjesë e auditimit social. Vitore Zefi ishte pjesë e grupit të auditimit social në Klinë. Grupi monitoroi investimet në shtratin e lumit Klina. Në këtë investim u konstatuan probleme në cilësinë e punimeve dhe gabime në planifikim. Për përmirësimin e situatës, grupi dha rekomandime për përmirësimin e punimeve dhe investimeve të reja. Unë jam Meriton Binakaj, kum qenë pjesë auditimit social, ku kum marrë pjesë këtu në qendrën kur bë rehabilitimi i qendrës. Meriton Binakaj ishte pjesë e grupit të auditimit social në Gjakov, në projektin e ndërtimit të hapësirave publike të këtij qyteti. Fal angazhimit të këtij grupi, projekti është ndryshuar dhe është përmirësuar infrastruktura për personat e verbër. Grupi rekomandoi edhe ndryshime të tjera. Jam Sokol Balaj, njëherët jam edhe antar i grupit parë të auditimit që nga Korriki. Sokol Balaj ishte pjesë e grupit të auditimit social në Gjakov, në projektin e zgjerimit të rrugës Martirët të Kombit. Gjatë punës, grupi ka gjetur disa probleme dhe ka dhënë 10 rekomandime për ndryshime në projekt. Unë jam drejtori Sadiku, drejtori i shkollës fillore të mesme në Lipjan, Ismailuma. Driton Sadiku ishte pjesë e grupit të auditimit social në projektin e ndërtimit të sallës së sporteve në shkollën Ismailuma në Lipjan. Grupi konstatoi se projektimi i sallës kishte disa gabime dhe komuna duhet të investojë në ngrohje, sanitari dhe rrethoja të sallës. Jam Besmira Aliu, si përfaqësuese e organizatës kam qenë pjesë e grupit punues për auditim social. Besmira Aliu ka qenë pjesë e grupit të auditimit social në Lipjan, në projektin e ndërtimit të qerdhës në rrugë të ri. Grupi konstatoi se projektit i mungon një rrethojë dhe një kënd i lojrave për fëmijët. Unë jam Zelushe Kelmendi, jam prej organizatës Qendra Rinore në Obiliç, jam pjesë e auditimit social. Zelushe Kelmendi ishte pjesë e grupit të auditimit social në Obiliç, në projektin e ndërtimit të parkingut në Obiliç, në objektet e banesave sociale Hade. Grupi konstatoi se këtij projekti i mungojnë pjarinat për personat me aftësi të kufizuar dhe shenjat e komunikacionit. Quhem Bajram Mehani, jam banor i fshatit Bakshi. Jam antar i grupit të auditimit social të këtij parku. Bajram Mehani ishte pjesë e grupit të auditimit social në projektin e ndërtimit të parkut dhe fushës sportive në fshatin Bakshi të Obiliçit. Grupi konstatoi se drunjt në park janë tharë dhe parku ka nevojë për investime shtesë. Unë quhem Bejhan Krasniqi, jam kryetari i bashkisë lokale Karagaq. Na kem qenë auditimit social, kem qenë edhe herën e parë, kjo është hera e dytë. Bejhan Krasniqi ka qenë pjesë e grupit të auditimit social në Pej, në projektin e ndërtimit dhe rregullimit të shtigjeve në parkun Karagaq. Grupi ka gjetur se projektit i mungojnë ulset për personat me aftësi të kufizuar dhe shenjat orientuese për personat e verbër. Unë quhem Arben Marina, nga fshati Tresenik, po kum vendos për shkak se çdo san se bëhet knena, se hap komunia këto projekte këtu na i mbikëqyem bashkë me fshatarë. Arben Morina ishte pjesë e grupit të auditimit social në Pej, në projektin e ndërtimit të ambulantës në fshatin Trstenik të Pejës. Grupi përmirësoi cilësinë e projektit duke konstatuar se objektit i mungon ngrohja dhe shenjëzimi për të verbër. Mangësitë u përmirësuan. Unë quhem Zev Dohani, që sa kohë jemi pjesë e grupit të auditimit. Kem vendosur me të drejtën për me pas një punim, për shembull me ma përpara me pa vërejtjet. Zev Dohani ka qenë pjesë e grupit të auditimit social në Klinë. Ai ka qenë pjesë e projektit për ndërtimin e fundruesit për filtrimin e ujit të pijes. Grupi mbikëqyri punimet dhe përmirësoi cilësinë e projektit final. Unë jam Alio Nungzaj, për me qenë këtë grup auditimit. Më ka shtyhen për interesin e përgjithshëm çdo herë ju mundu me dhënë këtë jetë. Qysha më mirë. Alia Nuzaj ishte pjesë e grupit të auditimit social në Malishev, në projektin e ndërtimit, trajtimit dhe pastrimit të shtratit të lumit në Malishev. Grupi pati ndikim të madh në përmirësimin e projektit të cilit ju shtuan pjarinat për personat me aftësi të kufizuar dhe disa ndërhyrje të tjera.
Unë se fillim mu ma kanë propozu, kur kum po që është diçka për të mirën e qytetit, kum pas shumë dëshirë me marrë pjesë edhe kum marrë pjesë. Për mu ka qenë një rësi, një të një kënaqësi që të jem pjesë e këtij ekipi, grupi. E komplet shumë mirë, mu ka duk diçka shumë interesant edhe mu ka duk që është një punë shumë e vlerë për me pas se ç'është bëhet realisht një auditim social në aspektin praktik. Projekti për decentralizim dhe mbështetje komunave DEMOS për të tretin vit me radhë mbështet iniciativën e auditimit social dhe përfshirjen e qytetarëve në vendimarrje, më saktësisht në monitorimin e investimeve publike në komuna. Gjatë këtij viti, raundi i auditimeve sociale u realizua në bashkëpunim dhe bashkëfinancim me Ministrinë e Administrimit dhe Pushtetit Lokal në 12 komuna dhe përfshiu monitorimin e 20 projekteve. Në programin e grantit të performancës komunale, komuna Gjakovës, Pejës, Klinës, Malishevës, Obiliqit dhe Lipjanit përfituan mbi 3 milion euro investime për projektet e tyre. Sipas planit, 746.000 euro do të investoheshin në lumin Klina, 850.000 euro në fundërruesin e ujësjellësit në Klinë, 234.000 euro në parkun Karagaç në Pejë, 85.000 euro në Trstenik të Pejës, 2.4 milion euro në rrugën Martirët e Komit dhe në qendrën e qytetit të Gjakovës, 247.000 euro në ndërtimin e qerdhës në Rufës të Lipjanit, 248.000 euro në sallën e sporteve në Lipjan, 300.000 euro në ndërtimin e fushës sportive në Bakshi dhe parkingun në Obiliq. Është fakt i njohur se gjatë implementimit të projekteve investive, komunat e Kosovës kanë probleme, që nga planifikimi i dobët i projekteve e deri te cilësia e punimeve. Për të shmangur lëshimet në planifikimin e projekteve apo në implementimin e tyre në 6 komunat përfituese, u themeluan grupet e auditimit social. Qytetarë të profesioneve si mësues, pensionist, arkitekt, ambientalist, inxhinier, ndërmarrës e të tjerë, u bashkuan në këto ekipe, me qëllimin e vetëm që të mbikëqyrin investimet publike e të japin rekomandime për përmirësimin e tyre. Programi nisi me nënshkrimin formal të marrëveshjeve të themelimit të grupeve të auditimit social. 6 kryetar komunash me vullnetin e plot hapën dyert për qytetarët. Një ekip i mobilizuesve të komunitetit nga Birn dhe D+ kishin kontaktuar mbi 200 qytetarë për t'i ftuar që të bëhen pjesë në grupet e auditimit social. Pas konsultimeve me përfaqësues të projektit DEMOS, 130 prej tyre u ftuan për të bërë pjesë aktive e auditimit social. Qytetarët kishin një listë të gjatë përgjithësish, që ndërlidheshin me monitorimin e projekteve investimeve publike. Ata do të monitoronin nëse investimet ishin prioritet për komunitetin dhe të konsultuara paraprakisht me ta. Nëse investimet ishin planifikuar sipas standardeve e kundrejt nevojave të komunitetit, në veçanti grupeve të marginalizuara. Pjesë e punës e grupit ishte të monitorojë edhe nëse komuna i kishte mbikëqyrë në mënyrë adekuate e në baza të rregullta kryerje në punimeve të këtij investimi. Të ardhur nga profesione të ndryshme, qytetarët që ishin pjesë e grupeve të auditimit social në ditët e para të punës u trajnuan për të kuptuar më mirë këtë proces dhe për të zbatuar atë në mënyrën më të mirë të mundshme. Në trajnim mendoj që mësojmë shumë gjëra. Edhe gjatë trajnimet që ka bërë organizata juaj, faktikisht kanë dalë shumë gjetura, që kanë qenë shumë të mira edhe për mua. Na kemi bri me mësu shumë grupi auditimit social, të faleminderu së pari trajnimeve prej tyre kemi mësu shumë se si kryhen këto punë jashtë shtetit tonë në perëndim, që ato të mirat e perëndimit mi pru edhe këtu në shtetin tonë këtu në Kosovë. Kjo ka qenë një përvojë imja shumë e mirë, sepse e shem rana kontratës se cila i ka pas ai punimet dhe sa o ka një zbatueshëm dhe sa ka ngesë. Në 12 ditë të trajnimeve, antarët e auditimit social mësuan për transparencën e teknikat e mbikëqyrjes qytetare të investimeve publike. Në procesin pasues, antarët shkarkuan dokumente publike dhe paraqitën para komunës kërkesa për çështjen e dokumentet që lidheshin me projektet. Synimi i auditimit social është që me i po punë që i bën komuna me këshyr apo bohen në mënyrën e duhur, ose a mujnë mu bo ma mirë se sa që ata po e bojnë. Do më thonë që kjo është synimi i auditimit social. 11 projektet në 6 komunat e vendit përmbanin mira faqe dokumente, ku ruheshin të dhënat deri në detaje për secilën pjesë të investimit. Për rreth 2 javë, ekipet e auditimit social të ndarë në grupe
analizuan dokumentet nga ku u nxorën të dhëna të rëndësishme për pjesën tjetër të punës. Sipas metodologjisë, pas leximit të dokumentave, ekipet do të inspektonin punimet në terren, ku do të takoheshin me menaxherët të kontratave dhe implementuesit e projektit. Unë kërkoj llogaritë te, jo te komuna, se te kene nënshkruar pranimin teknik. Na nëpërmjet grupit kemi dhënë vërejtje shpesh edhe me drejtorin e urbanizmit, kemi pas 2-3 takime, me kryetarin kemi pas një takim, edhe kështu që vërejtjet tona e kanë shpejtuar pak punën dhe që tash është në gjendje të gatshme, gati thuja më lëshu për 100 litra në sekond, ju ka fryt puna krejt, pritet sa më shpejt më lëshu, edhe përmirësimi i objektit e kemi vërejt të gjithë që shokon të fillim, tash o bon për mrekulli është rregullu edhe pritet sa më shpejt, domethënë kapaciteti më rrit edhe jujt, na ka premtuar edhe kryetari. Edhe kur kemi ardhur në vizitë kemi pa që ka pas shenja të tupit, cilët janë gjinë në murin e qerdhës, po gjithashtu hala më rrezikshme në dritaret e qerdhës. Edhe kemi rekomanduar që me gjetë një zgjidhje në mënyrë që me u mbrojt ato prej kësaj sallës sportit që kanë, po mënoj fushës sportit që kanë këto fëmijët e shkollës, në mënyrë që mos me pas masanaj ndonjë lëndim apo ndonjë problem fëmijët të cilët ndodhen në qerdhë. Auditimi social është një nismë e cila implementohet në Kosovë për disa vite. Gjatë vitit 2024 u synua që në këtë projekt të vendosen një standard i ri. Për të përmirësuar projektet, grupet do ofronin rekomandime gjatë fazës së hershme të implementimit të punimeve. Sipas kësaj logjike, grupet do të intervenonin dhe projektet të përmirësoheshin gjatë kohës që ishin duke ndodhur punimet. Pas vizitave të para në terren, grupet u kthyen në komuna me rekomandime konkrete për t'i përmirësuar projektet, të cilat ishin në implementim e sipër e për të cilat ishin identifikuar mangësi. Grupi i Klinës rekomandoi vendosjen e një rrufeprici. U rekomandua po ashtu rregullimi i gjelbrimit dhe largimi i mbetjeve ndërtimore nga zona ku ishte ndërtuar fundruesi. Në një zonë tjetër, ata të pesë, grupi rekomandoi vendosjen e pllakave orientuese për të verbrit në ambulancë dhe u rekomandua edhe vendosja e ngrohjes në ambulancën e Trstenikut e Pjerrina për personat me aftësi të kufizuar në lumin e Malishevës. Bashkë me këto ndryshime, u rekomandua edhe përmirësimi i infrastrukturës për të verbrit në Gjakov. Fotografitë nga terreni tregojnë se komunat i trajtuan me urgjencë e prioritet kërkesat e grupit të auditimit social dhe intervenimet u kryen me kohë. Nuk e bojmë pa konsultu me juve, pa para dakord me juve. Hiç, mos ki dal praga. Po, këtu ka një mu grupi, se çdo sen se kemi pas mongo, imi koordinu bashkërisht edhe kemi qitë kërkesat në komune, edhe komunja, gjitha kërkesat na ka aprovu. E kemi pas në zemjen mongo diçka, kështu si na kanë thonë se edhe ajo kryhet. Edhe çdo sen që kemi mongu na kanë premtuar si nuk ka më pas mongu, po ka më kon e njëjta ambulancë si kur tjera. Na sheqona grupi kene rekomanduar qysha më mirë më lloj projekt. Mos me pasën mungesa tilla që intervenimi i parë ka qenë për staza për njerëz me aftësi të kufizuar. Për me bon realizim që shkon deri maksimumi 8% rrogja në vokon, pa duhet me bon 12 metra. Gjatësi po. Gjatësi për nga vrit të për një të drejtë me poshtë. Shritat për të verbër nuk kanë qenë standarde, kanë qenë më të mushta, janë detyruar që me i kena dhënë udhëzimin që më ushtu, edhe një shrit për të verbër, mu zgjeru domethënë, edhe me qenë shriti pak më në mes. Për që se ka qenë në pjesën e anë është, le të themi të për shëtitores, gjatë që me standarde nuk lihuat. Kështu që pas ankesës tonë, është rregullu këtë si farë defekta për problem. Për që na kemi hinë këto dy projektet kanë dalë mirë, i kemi marrë vërejtjet tuaja edhe gjatë rrugës, edhe e di që me pllaka taktile është ripunu, janë kry, po si pas kërkesës suaj, e di që edhe të semafort është ndërhy me sa diun, të zërimi i semaforve. Unë e di që për shkak se ka pas bashkëpunimu, i falenderoj edhe juve, po edhe kolegët e mi që kanë qenë gatshëm me bashkëpunu,
projekti është edhe më i mirë se sa që ka qenë i dizajnuar në fillim. Në ndërkohë, puna e ekipeve të auditimit social vazhdoi me konstatimin e problemeve të tjera në projektet investive. Në secilin projekt, grupet identifikuan mbi 10 mangësi, të cilat lidheshin me projektimin e implementimin e kontratës. U konstatua se kishte probleme me cilësinë e punimeve, planifikimin e projekteve e dëmet anësore të ambientit. Kemi pa që parkinget nuk kanë shenjëzim të persona me aftësi kufizune, pastaj kemi pa që nuk ka një shenjë që lëvizja e rrugës kryesore kur bëhet në kyçe të këto banesa i rrezikon qytetarët, kështu që kanë qenë disa ndoshta probleme të vogla për komunën dhe punëkrysin, por për qytetarin besoj që kanë qenë probleme të mëdha. Masanaj problem tjetër që kemi identifiku ka qenë problemi tek rrethojat e oborrit, një pjesë ka qenë e hapur, gjë që ka pas qasjen rrugë direkt edhe ka pas mundësi me pas rrezikshmëri për fëmijët e qerdhës si prej personave nga jashtë, ashtu edhe për mundësinë e daljes së fëmijëve përmes asaj pjese ku ka qenë e hapur. Gjithë të ulëse e din vetëm ata që kanë pranuar projektin. Këto me të vërtet nuk kanë fare nevojë të ekzistojnë këtu. Sidomos një numër kaq të madh në distancë kaq vogël. Ti projekti mungojnë mas pari kursia për bicikleta që nuk ekziston fare. Ndalesa për autobus nuk ekziston fare. Tu nuk ka shteg për të verbrit dhe për persona me aftësi të veçanta, nuk ekzistojnë fare. Gjeturat kryesore, mendoj që është pikërisht ky lum ku jemi afër. Kemi gypat kanalizimit që derdhen në ujë. Kemi për shembull këto ulëset që nuk janë të vendosura mirë, nuk janë qëndrueshme. Të gjitha konstatimet e grupeve të auditimit social u grumbulluan në 6 raportet përfundimtare, të cilat u dorëzuan në komunat përfituese në muajin nëntor. Si pjesë e nismës, grupet takuan kryetarët dhe përfaqësuesit e komunave për t'i ndarë me ta gjetjet nga monitorimi i auditimit social. Po, në vende tjera nuk shtrohet beton apo lumej. Nëse shtrohet betoni, atëherë mas të vesh peshku, por dënë gjallës që aty nuk ka me egzistu. Se ju e dini që lume Mirush është një prej lume më problematik që ka Kosova të vërshime. Ju e dini që artelash e kemë të vërshime, a ki pas rast atje bashkë atje që shblokuat. Edhe na kemi desh pak a shumë me e rritë shpejtësinë e ujtë, mos me lo mu akumulu ujë edhe me dal prej qytetit ujë sa më shpejt që është të mundshme. Dhe kjo ka qenë për kërkesa. Nuk ka me qitat plakën ndoshta për skaj orës, prej rrëth apo që më ujtë me një prej. Edhe një kena një verretje, po diqeni ku është bazeni aty, o shetitorja skaj ujit, po mes atëre vjen gjelbrimi, një pushimore e madhe gjelbrim, edhe vjen një rrethore asfalt rreth liçenit. Po mirë, po prej rrugëve për me shku në atë asfalt shkon lehtë, po prej asfaltit deri te ujit e liçenit nuk ka rrugë, as pak nuk ka, vetëm duhet me shkel në përbari për me shku deri te trotuari afër liçenit. Tash me këtë projekt që me kriju një stazë, nështë ajo prej asfaltit, po prej gurëve natyrore ose diçka që mu afru deri te bazeni, te kaldrami. Këto vrejtje i kam bëjt edhe takimin e drejtorin infrastrukturës, edhe menaxherin e kontratës, po ashtu edhe pjesën sektorit me leka. Na duhet me mri me ju spjegu gjithë qytetarëve të komunës Gjakullës, që nëse bëjmë diçka mirë për grupet e marginalizume, për personat me aftësi të kufizume, për cilin do është mirë për të tonë. Është mirë edhe për ata që nuk e kanë një nevojë të veçantë kësaj natyre. Realisht shihen që e kush ka leshkat. Në pjesën e re po klasmi, për synin, po edhe për qytetarin, qoftë ai më i thjeshtë edhe për fëmijë s'ka siguri. Pjesën ku vendos ndriçimi publik, në shumicën e vendeve ka beton edhe janë anësorët
e rrugës që është bo janë të vendosur. E këto probleme që janë është mirë me dalë me i pa, bashkë me Antoninë dhe Enverin. Po na kemi pak dëshirë me diskutu pak çështjen edhe që janë nërë pënimet, kur do me fillu, kur do me përfundu, që mësë me meta një objekt aty për më shfrytzu për sene jo të mira. Por ajo që kemi has në problematikë është operatori i papërgjegjshëm. Do të thonë operatori i papërgjegjshëm na ka detyruar që neve me shkut kontratën me operatorin edhe me mbet solla në këtë gjendje që është tash. Njëna prej rekomandimeve që kemi diskutuar disa herë në grup ka qenë mungesa e shenjave të komunikacionit. Banorët e kanë pasur shumë të nevojshme që ato me qenë një shenjë komunikacionit e cila tregon një kufizim të shpejtësisë. Edhe pse mendoj se nuk ka një pengesë ato të madhe sa i përket klima, por kena me dorë bashkërisht me infrastrukturën. Sa i përket shënjezimit, shënjezimi ka qenë shënjezimi vertikal, që shpeqojmë, shënjezimi vertikal, jo ai horizontal. Procesi i auditimit social u përmbyll në muajin dhjetor, por qytetarët e përfshirë janë optimistë dhe premtojnë që do të vazhdojnë të jenë aktiv edhe në investimet të tjera publike që realizohen nga komuna e që janë të rëndësisë së lartë për të gjithë komunitetin. Na do të vazhdojmë, pa tjetër me qenë se jam edhe kryetari këshillit këtu edhe një herë e ceka, jam bukur shumë, jam këtu marrë pjesë në park, si kur jam veterani atletikës edhe jam prezent këtu, besoj që do të rregullohen edhe këtu gjitha punë, gjitha mangësi që janë sekundare, do të rregullon. Bashkësitë na ndihmu edhe demosi i Bashkisë Evropiane. Me konsultimet krejt që kena kërkuna, edhe komuna do të na ndihmon.